Spaknjo ftoi shpalljen në kërkim të Aleksandër Lahos me tre akuza. Ai dyshohet se ka korruptuar disa zyrtar për tjetërsimin e pronave në gjirin e Lalizit. Në të njëjtën njoftim, prokuroria e posaçme thotë se ka sekuestruar 403.000 metër katror prona në gjirin e Lalizit. Dyshimet e SPAK janë që prona në fjalë është tërësuar përmes falsifikimit, ku në hetim është dështetasi me inicialet IK, ish përfaqësuesi i avokaturës së shtetit në Durrës, për të cilin gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest shtëpie më 20 tor të këtij viti. SPAK ka në dorë një video prodhim të qershorit 2017. Në prodhim dyshohet se shfaqet Aleksandër Laho, njohur edhe si Rumi i Shiakut, duke biseduar me shtetasin IK për një shumë parash. SPAK pretendon se në këtë video prodhim IK ka kërkuar 12 milion lek në këmbim të mos apelimit të procesit gjyqësor në lidhje me pronësinë e 45.000 metra katror pronë shtetërore në gjirin e Lalizit. Prokuroria e posaçme siguroi këtë video pas antetatit ndaj prokurorit Arjan Doja më 1 nëntor të 2019-s. Ai u qollua në momentin që po udhëtonte me mjet në vendin e njohur si mbikalimi i Shkozetit në Durrës. Në ato mjet, bashkë me të, ndodhej edhe Aleksandër Lahu dhe Andi Maloku. Nga të shtunat, Arjan Doja mbeti i plagosur së bashku me Aleksandër Lahon, ndërsa shoferi Andi Maloku mbeti i vrarë. Shënjestra e sulmit dyshohet se ka qenë Aleksandër Laho dhe përfshirja e tij në tjetërsimin e pronave në gjirin e Lalizit.